Politologu spanjoll nga grupi i Këshillimori i Politikave Ballkane në Europë Leandro Perez në një emision televiziv ka folur mbi antarësimin e Kosovës në Kije. Ai komentoi dhe qëndrimet e Spanjës, e cila vazhdon shtjet kundër pranimit të Kosovës në Këshillin e Europës apo avancimin në antarësime ndërkombëtare. Perez tregoi se si mund ta bindë Kosova Spanjën të ndryshojë qasjen, se pari u shpreh se shteti spanjoll nuk do ta njohë Kosovën derisa të arrihet një marrëveshje me Serbinë. Por autoritetet spanjolle, pavarësisht se kush ka qenë në qeveri, ne po flasim për partitë e krahut të majtë apo të djathtë në qeveri. Qëndrimi im ka qenë gjithmonë shumë i qartë, dhe kjo është se Spanja nuk do duhet ta njohë Kosovën derisa të arrihet një marrëveshje me Serbinë, dhe ky ka qenë qëndrimi tradicional i Spanjës, siç po them unë gjatë viteve i mbështetur kryesisht në besimin e Spanjës, se le të them ekzistenca e një Kosove të pavarur në ditët e sotshme shkelgjini ndërkombëtar. Pra ky është në thel konteksti politik dhe ligjor në cilën po mbështet Spanja. Tani Spanja nuk ka shumë stimuj për të ecur më të vërtet drejt një joje të hapur të Kosovës, u shprehën te politologu spanjoll. Ndërtira Perez nuk e përkrau vendimin e Spanjës për bllokimin e qasjes Kosovës në Këshillin e Europës.